nga Karaburuni deri në Butrin ti nuk e ke këtë. E ka hequr parlamentin 2008, po ku e hoqi? Hoqi mbas kushtetutës. Si mund të ndodhë kjo më kategori? Dhe pastaj ti hyren marrëveshje me palën greke. Që ndodhi. Ne s'kemi kufi detar tani ai merr një sa doni. Territoriale tonë pra. Hajde vendoseni juve. Pra, kjo hapësirë edhe pikërisht nga Korfuzi, nësa kur vate me palën në të njëshin me shtetin italian, ke vato me hapësirë detare të paprekshme. Tendën. Ajo që të shfilmi duel që doli Ania nga Kufiri. Pra, ti ke një hapësirë. Pra, këtë popli, ndoshta e mësoj tani, po mlirë e 1926, e Firenze. Tash nuk kemi kohë që të zgjatim në detaj, po vetëm ti përmend po më vonë. Atëherë, kur paqe ky popull që Butrini kemi 2 vjet bashkë edhe në shumë gjëra tjera, 632 hektar zonë Ramsar, do të thotë Ramsar qytet në Iran, që ligatinat e botës i fut kategoritë parë në shkallë të parë dhe nuk tjetërsohen. Iku ajo, 632 hektar. Ke një manastir që ishte një pigs. Apo, ishte pigs. Ku ndodhet manastiri? Manastiri në Sarand, pra. I cili ka ndërtime që ti nuk futesh dot me si te papa, po marr papën edhe 10 si papa të tjerë në Shqipëri. Dakor? Nuk futesh dot me ti në manastir se ka me traj. Vjen më lart. Ndërtime që me tra, fillon Imara, fillon Dermiu, në Dermi për shembull, që është Dermi Palas edhe Derkala, ti ke tra, dikur te tero tash e ke paja, e ke që nuk futesh dot. Sepse në fundi nuk është ndërtim për publikun që ti të vish edhe të vesh atje. Nuk ka ndërtime të tilla. Ka vetëm të ke blerë një shtëpi, është tender, janë 50 dhoma që janë atje. Kjo nuk është e huaj. Dhe aty nuk janë të huaj. Dakor. Por ti ka rëndësi. Ka rëndësi kjo, sepse ti kuptove që vetëm ke kuptuar që ti nuk futesh dot në territorin tënd publik. E kuptoj. Por është një gjë aman, që territori publik i Begdetit, atë e vinë nga Veneci edhe po e lidhe me të tjerat. Nuk është joti personal, është i shtetit, po. Është i shtetit. Që do të thotë që ka... Që s'ke të drejt i vështran, ndoshta, ha? Pra, ke një hapësirë ere, që jemi 3 inxhinierë, që është e detit, ke një dun, si bëhet për qytetarët, ke një dun... Është kodre për kosme që bëhet nga... Që bëhet nga deti, është proces natyror, se mos jetë duna, deti vjen vlorë. Ke një pyll pishe, pishporo, seman, karavastat, gjitha janë me pyë. Golemi, pyll, si rasisht ato që janë të tuaj që kohën e mbretit. Që mbron qytetin, Lushe, Fierin, Vlorën, Lezhën, i mbron kjo dun, kjo rerë, kjo pyll. Ke dhe një lagun. Laguna është gjithmonë në nivelin e detit. Laguna e lartës, që tash është bërë e vogël, sepse është ndërprerje për të thënë që për ta marrë tokë, për ta zaptu, lagunën ta kthyesh në tokë. Mirë, ty të kap ligji që të jetësohet toka, se është kufi. Kjo është kufi natyror, është kufi parandorak. Pra rrera, duna, pylli dhe laguna janë zona që i përkasin detit. Ti s'mund ndërtosh atu. Kurrën e kurrës, sepse tregoi Durrësi që ti portin e parë të botës e bëre ndërtim vepër urban, edhe u zhyt 1 metër. Sepse Durrësi është 70 metra me rrerë dhe godinat që u kthyen nga port, u kthyen në vepra urbane janë zhytur 100 cm. Po edhe 1 cm po të filloj procesi i zhytjes është më i tmeshëm se tërmeti. Tërmeti e bën më të fortë. Ato kjo nuk bën dot më të rëndi. Sa më të rënd? Bazamenti shkëmbor, sa metra është? Zhytet pra zhytet 1 metër. Jo, bazamenti shkëmbor. Shkëmbor është 80 metra në Durrës. 70 metra në Karavastar. Unë jo. Ja ky ishte, më fal që jo. Edhe ky ishte i propozimi që bëm, që ngritja e një instituti kombëtar, nuk i lejon më parlamentarët, qoftë dhe kryeministri, nuk i lejon më të marrin vendime të cilët janë antiligjore. Shumë drejt. Pa antimorale dhe antikombëtare. Po janë as teknike. Eksakt. Tani, popi pa që Ivanka Trump në fundit nuk është departamenti amerikan i shtetit, zoti Balaj, zoti Pingli, nuk është dashqi. Nuk është shprehu Trumpin ndonjëherë. Një dhëndër, edhe një gotë, që ka qefet e saj. Diti që bëjnë qefet e politikanëve tanë, si diti. Edhe ajo, edhe ai. Thotë që unë e kam blerë një ishull, 1 miliard, do e investoj, thotë, 1 miliard. Kam blerë dhe Zvënecin, e thonë ata. Dhe kur është pyetur kryeministri jonë, pa u marrë me konotacione negative, kryeministri, unë jo se kam gjë me ata, po me këshilltarët e tij kam gjë, që e këshillojnë ashtu. Edhe tha që toka e përket investitorëve. Nuk tha që toka është publike, kjo të rrera, kjo zonë e mbrojtur, lere zonë e mbrojtur, këto flamingo, po leri këto flamingo, sepse kufizohet biseda. Po më fort se zonë e mbrojtur është zona e detit, rrerë, dun, pyll, lagun. Kjo është më e fort, kjo është e paprekshme.
Ai këtë ka prekur dhe ka shitur. Jo vetëm që ka prekur, po e ka shitur. Kur unë si gjeolog, si inxhinier 70 vjeç, ka pas sheva gardin, se pash këtë sken, që gardi ishte mund pikën e ujit. Ky gard ishte në pikën e ujit, që ai kishte zënë pa ndërtuar tjetër. Ti nuk do vesh kurrë atij, se investimi është gjoja 4 miliard, 10.000 banorë, punëtorë që do vinë nga Bangladeshi, sepse është ligji tjetër. Ligji 2024-s, që ty sa ka thënë njëri, jo ty si fret, po ty si popull, që 2024-2030, priket, shiko tash, 2024-2030, ligji që ata që vinë, është presidenti që shkon në Bangladesh, edhe i thot Bangladeshit shtetë që ardheni sa më shumë se ne ju japim shtetësi sa më parë. Dhe ligji thot që njësitë administrative, komunat, bashkitë, më thënë tash, gjitha këto të bëjnë të pamundur që ta pajisin sa më shpejt me pasaportë shqiptare tuaj. Po në Vlorë dhe Durrës ti ka në shumë popullsia raporti, në Vlorë dhe Durrës punëtorët janë të tjerë, nuk janë shqiptarë, dakor? Edhe për 2030 dhe 6 vjet ti do jesh deputetët shkojnë nga 140 në 100. Në 100, duke qenë shtetat shqiptarë kanë drejt votimi ata, që do të thotë 70% e popullsisë në 2028, 9-30, aq kosa do jetë kryeministri jonë pushtet, që do marri prapë ai, e sigurt, në 2020 sa i bie, 7-30, dhe do të thotë që parlamenti vendosë ligje për ta bërë Shqipërinë tokë të tjerëve. Sepse e ka kufit të tërsuar, 70% e popullsisë janë të tjerë, sepse është me kujdes pra. Ndërkohë që një shqiptar i Preshevës, i Medvegjës, kemi quar i libra ne si akademi kemi quar i libra i Tetovës, shqiptari i Tiranës ka ikur në Gjermani, nuk i jepet leja, nuk i jepet shtetësim, ai ka ikur në Gjermani në 90-ën, Adrian Heta, nuk ka shtetësi shqiptari, duhet të ketë. Nuk do t'japim, nuk t'jep. Më falë për tonë. Jo, ndoshta duhet jenë disa kriterë. More të lutem shumë, nuk jep. Po këti Bangladesha si dhe. Është me ligj morë ti, thot ligji. Po do të ketë kritere edhe për atë. Po të lutem shumë ti, a mjafton të vi, i tha, mjafton të ardheni se do të japim vizë. Edhe kjo është që meta që kemi ne edhe personalisht me urdhë. A ka mundësi të dërvit diçka se unë bisedova me zotin e Qerem Zenelaj, edhe trajtova shumë gjatë këtë punë, se disha të marrë vesh, se ai është një person që diplomat, që ashtu që ka studiuar për ligjin ndërkombëtar. Gjithë kjo që thot zoti Sezan është shumë e drejtë për një arsye shumë të thjeshtë që ma shpjegoj. Në qoftë se dikush merr qytetarinë shqiptare, ai ka të drejtë të blej tokën. Por po pati qytetari tjetër. Por unë besoj që gjithë kjo që Bangladeshasit e kështu që vinë blejnë, është hapje rrugë për dikë tjetër që do vinë blejnë. Se Bangladeshi nuk ka çel blej këtu, s'ka lek me blej. Pa i pa hap rrugën diku tjetër dhe këtu është ilja. Po falenderoj shumë. Eksakt kjo është. Eksakt është kjo. Prandaj në protesti ke për herë të parë që dalin, s'kemi gjëne me grupet. Kanë në grupe që s'kan dalë kur në protest, një grupe ta zënë të një besimi të caktuar. Dalin, po janë edhe të një besimi tjetër. Njëri del, për mendimin tim, del që besimi ortodoks, ne jemi ortodoks, kam gruan ortodoks, zoti Pimle e tjerë, edhe del në protest, edhe mund dyshoj se dalin që Greqia do të vinë, do kufirin dhe i Zvënec. Se dhe i shkumin e ka këshuar. Po na marrin tokat greke, po. Po pra faleminderit. Ai besimi tjetër del sepse mund të vinë në një popullsi tjetër që do na bëjë si ndodh andej me lufta me gjera. Po të gjithë janë pranueshëm, sepse uror protesta janë gjithë flamuj shqiptar. Ja parulla, është gjë me bukur. Janë me flamur shqiptar, me flamurin në krah. Tek tuk do i flamur amerikan, ka dhe flamur amerikan, por normale na kanë mbrojtur dy herë, në 19-20 dhe 1999. Nuk po ta mohojmë vënë më. Po unë jam i bindur sepse Lengui Gas terminali nuk ka firmë amerikane, erdhi zonja ambasadore greke tek zoti Rama, erdhi me minifund, çan si e ka, erdhi. Por ky terminali, por nuk ka gale më vëllai, mos ma shumë. Atëherë, erdhi edhe vendosin këta terminalin e gazit lëngshëm në Vlorë, por ne fituam betejën në 2005. Ke qenë Italit, ke fitu betejën atë. Që nuk lejohet ndërtime me bazë nafte fosile, se dhe gazi lëngshëm fosile. Në gjiun e mbyllur, sepse gjiu mbylli i Vlorës. Që u bë ajo petrolifer. Po, petrolifer. U bë një vogël, po ishin 20 të tilla si. Ndotjen e do 80 vjet ta nxjerrin nga Karaburun Sazani. Ndotjen horizontale dhe në 1000 anije, 3 anije bëjnë aksident. Dhe unë kam quar në gjyq 5 herë. Anije që kanë bërë aksident. 5.000 anije kanë bërë. Ka ndodhur atje. Por në tashimin petrolifer, kam quar unë gjyqe i uruar. Kam vajtur nga Tirana në Vlorë. Edhe i them plonjave orë më ndihmoni sepse po harxoj lek.
Se vetëm e lektemia, desa një gjyqtar i fundit, Tropojan, më kuptoj dhe ta zovi shmëtha. Edhe fituam gjyqi. Sepse ndotja do 80 dali nga ky gjyq. Edhe ndot 3 ndotje në 1000 anije. Që që vjen gazi lëmshëm. Ka ndodhur atje? Ka ndodhur 5 note, po i kam edhe një gjyq 5 herë sot i bale. Po nuk e di unë, që ka dalë nafta atje në breg, jo. Jo, atje ka, po atje edhe nafta në breg doli, para 3-4 vjetësh. Edhe jo njerë, po disa herë, pra edhe njerë, pra. Gjiu Vlorës nuk ndërto, o do mbash dele, o zonë industriale, o zonë turistike. Kemi thënë ka qërë bashkë. Kemi thënë ka qërë, që zonë turistike s'më ta përzjesh. Ti po e përzjerën, po bje gazele, pritash. Nuk është me firën nga dashi, apo nga përfaqësuesi amerikan. Këtë më ka thënë deputeti i PD-s, që kërkoi mendim. Edhe më tha, urdhë, tha, e ke pa film. Është vetëm pala greke dhe pala shqiptare. Nuk ka film të dashit. Dashit, e kupton, departamenti amerikan i shtetit, qeveria. Dhe presidenti, nuk kanë. Iku dhe kjoti. Pra, popli mblodhi, pritashi, nuk je zvërnec.